Kam kolegën Eugene Mustafaraj. Eugene, nëse më dëgjon, të përshëndes. Çfarë është duke ndodhur aty? Përshëndetje si Bora. Në fakt ishte një aktivitet i njoftuar nga zoti Basha me përfaqësuese të Lidhjes Demokratike të Gruas, siç edhe e dini është një proces i cili ka nisur brenda selisë Partisë Demokratike, një proces i cili nuk njihet në fakt nga Komisioni i Rithemërimit të Partisë Demokratike, të njoftuar për këtë aktivitet që zoti Basha do të zhvillonte në një nga kafet në qendër të kryeqytetit pranë piramidës. Përfaqësues të Forumit Rinor të Partisë Demokratike, gjithashtu edhe antarët të Lidhjes Demokratike të Gruas e kanë pritur zotin Basha me protesta. Në momentin që flasim, zoti Basha është në aktivitet, ka nisur aktiviteti brenda kësaj kafe në qendër të kryeqytetit, ndërkohë që të rinjt janë duke protestuar dhe e kanë pritur me pankarta. Gjithashtu ka pasur edhe vezë në drejtim të automjetit të zotit Basha në momentin që ai ka mbërritur për të takuar me përfaqësuese të Lidhjes Demokratike të Gruas. Gjithashtu është prezente edhe policia e shtetit, janë efektivë policisë së shtetit, të cilët gjenden pranë këtij vendi në cilin po zhvillohet aktiviteti i zotit Basha. Nuk ka pasur ndërhyrje të policisë së shtetit, por e theksova që ka një prezencë të efektive të policisë, janë disa automjete dhe disa efektiv policisë së shtetit, të cilat po qëndrojnë në gatishmëri nëse do të jetë nevojshme për të ndërhyrë, ndërkohë që në momentin që flasim, përfaqësuesit e Forumit Rinor, por edhe zonjat Lidhjes Demokratike të Gruas, të cilat përmes pamjeve, siç mund të shohim, janë ende duke protestuar dhe duke qëndruar jashtë ambienteve në cilat gjendet zoti Basha dhe përfaqësueset të Lidhjes Demokratike të Gruas. Eugene, unë falenderoj për këtë informacion dhe këtë raportim të drejtë për drejtë.